Kryeministri Albin Kurti në fjalimin e tij të mbajtur në asamblenë e Estonisë tha se Kosova është rrezikuar nga sulmet kibernetike të cilat sipas tij mund të vinë nga leatet e Rusisë. Ai tha se në dritën e sulmeve kibernetike, digitalizimi bëhet edhe më rëndësishëm e sipas tij Kosova është e paisur me internetin në të gjithë territorin e saj dhe se kosovarët kanë mundësi të qasin se marketin ndërkombëtar. Ai shtoi se Kosova është e hapur që të mësojnë nga leatet e saj për një demokraci sa më të fortë digjitale. Është një kënaqësi që të jemi në Estoni. Estonia është një histori suksesi e digitalizimit. Ajo ka lësuar jetën qytetarëve të saj përmes digitalizimit. Në dritën e sulmeve kibernetike, digitalizimi bëhet edhe më rëndësishëm me internetin që shtrihet në të gjithë territorin e Kosovës. Qytetarët tan kanë mundësi për marketin ndërkombëtar.